dy herë më afrorje, pranë sa herë që jeta të rëndonte, sa herë që kishe nevojë për dikë që të gjonte, të kuptonte dhe të jepte forcë. Unë isha gjithmonë aty. Lija më njëm lodhjen time, problemet e mia dhe gjithçka që më rëndonte, vetëm që ti të ndieshe më mirë. Më mjaftonte një buzëqeshje, jo t'ja për të beshuar se gjithçka që bëja kishte vlerë. Nuk e kuptova se ndërsa unë po ndërtoja një histori me zemër ti, po ndërtoje vetëm një urë për të kaluar momentet e tua të vështira për ty. Isha një stre e përkohshme, një derë që hapej sa herë kishe nevojë dhe mbyllej sa po gjeje një rrugë tjetër. Sa herë më dhe se isha i rëndësishëm për ty unë të besova, sa herë më premtove se nuk do të largoheshe. Unë mbajta fjallën tënde si të ishte shejt, por koha më tregoj se premtimet e tua ishin vetëm fjallë të bukura të thona në qastet kur të duhesha. Kur ato qaste mbaronin, mbaron të erdhe rëndësia ime për ty. Më dhe shpres, pastaj ma more më fale buzëqeshje, pastaj mi ktheve në lotë, mësove të ndroja e më pas më zgjove në një realitet ku isha vetëm. Është e dhimbshme të kuptosh se njeriu për të cilin do të bëje gjithçka nuk do të bënte as minimumin për ty. Nuk të kërkova pasuri, nuk të kërkova lukse as mrekulli, të kërkova vetëm sinqertet, të kërkova të ishe pranë meje, ashtu si që isha unë pranë teje. Por kjo qenë ka kërkesa me vështirë për ti, që ti vetëm të marrë dhe kur të jap. Ka ne që ende kujtoj bisedat tona, kujtoj planet që bënim, ëndrat që ndërtonim dhe fjallet që më mbushnin zemrën me shpresë. Sot ato kujtime më duken si një film që nuk ishte kur i vërtet, ishin vetëm një iluzion që unë e kuajta dashuri më përdore. Më përdore, por nuk arritet të më heqësh aftësin për të doshur, thjesht më mësove të jem më i kujdeshëm. Tani e di se jo çdo buzëqeshje është e sinqert, jo çdo përqafim vjen nga zemra dhe jo çdo premtim ka për qëllim të mbahet një ditë kur të ndihesh sërish vetëm. Ndoshta do të kërkosh dikë si unë, dikë që të dëgjoj pa të gjikuar, që të mbështes pa interes dhe të doj pa kushte. Atëherë do ta kuptosh se njerëzit e sinqert nuk zëvendësohen let, ata humben vetëm një herë. Po nuk të urej, tja do të thot të mbash ende një copës të zemrës të lidhur me ty. Unë thjesht të ljash pas të fala heshtjen time dhe mora me vete mësimin më të madh të jetës, se nuk duhet t'i japësh gjithë shpirtin dikur që të she vetëm si një mundësi. Sot e që për para me kokën lart, plagët e ndevembin por nuk më ndalojnë më çdo ditë. Bëhem më i fort, më i qetë dhe më i bindur se një ditë do të takoj dikë që nuk do të më përdor, por do të më vlerësoj për atë që jam. Sepse dashuria e vërtet nuk përdor, ajo të respekton, të mbron, të mbështet dhe të qëndron pranë edhe në ditët më të vështira. Ti zgjodhe të më përdorje, unë zgjedh ta mbyll të kapitull me dinjitet dhe të vazhdoj rrugën time, duke e ditur se vlera e ime nuk përgjaktohet nga mënyra
Se si më trajtove ti, por nga mënyra se si vendosa të ringrijem pas gjithçka.